Transporti ndër qytetas mund të pezullohet sërisht pasi Bashkia e Tiranës nuk ka mbajtur premtimin për faljen e taksave. Në një deklaratë për mediat, kreu i Shoqatës së Transportit ndër qytetas, Kujti Mema, u shpreh se kanë të pamundur vijimin e punës, nëse taksat vendore nuk zerohen. Por Bashkia e Tiranës në 5 muaj mbyllur duhet ta mendonte edhe këtë. Të paktën, jo të na sillte taksat e bashkisë 100% si ne ka sjell, por të bënte një ulje se 5 muaj pa punë mos ta merr taksat paktën për 5 muaj, na merr për gjysmë viti. Mos harrojmë që taksat tona nuk janë kaq të ulta dhe kaq të thjeshta, por ne kemi goxha përmjet taksën e bashkisë. Problematik, sipas Memës, mbeten dhe operatorët informal, si dhe vendosja e terminalit të autobusëve të Jugut. Të gjithmonë në situata të tilla lulzon dhe transporti pa liçëm, a kupton? Ai lulzoi në kohën kur ne ishim të mbyllur, duke bërë të transport me ato pagesat e larta. Rritja e çmimit të biletës ngjalli debate mes operatorëve, pasi disa e shohin si zgjidhje, ndërsa të tjerë të papranueshme. Pavarësisht se transporti ndër qyteta si është rikthyer aktivitetit që prej 3 javësh, sërish operatorët thonë se kërkesa ka qenë e ulët, çka ka sjellë dhe vështirësi financiare.